trafik, zhurmë, kalimtar të cilët kanë vështirësi në kalim dhe pluhur. Është kjo gjendje e krijuar në rrugën Bajram Curi pranë postës së plazhit. Vetëm pak muaj pas investimit që u bën nga bashkia e qytetit të Durrësit për rikonstruksionin e segmentit Uraj Dajlanit Plepa, investimi i cili ende nuk ka dhënë frytet e tij. Ndërmarrja e ujësjelljes kanalizime ndërhyn me mjetet e saj për sistemimin e ujrave të zeza. Lind pyetja, pushteti lokal, pas mbydhjes së një tenderi, bën një organizim të punimeve duke u konsultuar me institucionet e tjera apo jo? Përgjigja e kësaj pyetje janë pamjet që televizioni Adrianet ka marrë mëngjesin e ditës së sotme në këtë aks. Pasojat e mos mirë organizimit të punimeve, si gjithnjë i vuajnë kalimtarët dhe automjetet. Kalimtarët dhe banorët e zonës pasi duhet të përballen me pluhurin dhe zhurmat, dhe automjetet që duhet të qëndrojnë në trafik, pasi në mes të rrugës gjendet një eskavator i madh.